Oče, ve fulbe. Falj, čakaj, čakaj, kartoni, kočko, ne vlazni imet. Mobre ljot, se mjte djale. Čujte! Falj, mene! Ali nas pa, zdelitori ti dupe bor kartel ljuj. Ja, kolke morti, se me qele me bone. Ljot. Falj! Ja, ljot, nuk po funkcionan, shkja, ndroje metode. Mirë ki josh, quet me mu, qo, qa nga drejtje, qo. Ue! Kuk! Kuk e vrojt i djallin. Pse bre josh për po ful? Po nuk funkcionoj kjo kryt një ujë. Ljat. E ka kurdi se vla lojën. E ka kurdi se ka marrë kartonin kish pas nevoj njeri për pare. A ke dite që ti informat? Pasha qikat, pasha zotin nuk e kom ditune. Masa mëraj! O, po të betuna në gjithë shka. Qo shka therma sa nuk e vrava, veç e tutna. Qo bëjmë asti? E mësë qëqë. Bëjmë atiketen? Vekam u lotë. Bëjmë atiketen, me të thëmë! Vesh dhe parë më vyshën që ata. Që në kujtë? Maj mu një kesë! Me më vjedhë mu! Mu më më dalare në shpitem! Hati që jo vrastonë, jo hatë dreqë! Kur ti një kesë për pore, të të me thonë, oj lotë, ha! A të kërdisit një lëve që jam kesh për pore, unë e thamë po edhe t'hinë në gjysë tolë, t'a marë gjysën, që po menen jo, po kljuve është një jemi, unë jam i pore që e këmë pru kërdisin këtë venë. Me konë jo asë që kërdis një lëve, nuk ishi përfundu të FC Lota heq për 500 euro rrugë. Dëllavere me mbo nuk du, apo një gjemi jo thamë? Shëkim cës. Qapë e të preja osh, qaki? Thash, a më i dhonë me kërdis një lëve? A jo është, po qysh pëtë me kërdis, beti? Po thash adi me kërdis mja, po kështu... Vala për jo është, po bërë ka kërdis be jetë aty. Lot, hajtë mas ju qëtësun, Gjona, tash, a këshim shku në fushbe? Bojmë në stërvitje, nëzion pak se edhe ashtu kemi lojtë. Ani, që në shku në stërvitje, përdëm që të të dejra jashtë, se kam një motë, nuk ka diçka mirë me juve. Kjetëni? Pas kështë du të dëkila, atë ka pëllqy martesë, ha? Qështë lapetau e anime? A e krytë banesën? Keme edhe dësana me mobilu të shëse. Qështë përkallë me lapidoren? Qështë më përkallë, jo, ata e në dhëmë vetën e në dhëmë temë. Hajtaj që e shëhti, e të cëpë të drejtë që ikë, edhe hekë me këtë kila, mësëm hamburgirat hamomit, hamburgirat mëkt. Tjetëri! Qajnë këtë kilo? Qysh, mamë, qysh, mamë? Nuk e ti? Jetë me mjekës e pasat rejsh, hikë! Ej, mamë, një keshë, ja unë drejsh që janë hamburgerat. Tjetëri! Ej, jo është, bre. Po hëpë, jo, shëpë? Në të një më latë. Që më një është, për levizë dërë bëqet krejtë? Po zë zahere, fukar Allah, ko latë. Tja për shëpë. Krejt dhe ju kanë marru shpia veç mua dhe Azilë, sa lehu të sen të nga një mu shteti. Hala be jo, shkes, dush me ongër buk jo, dush me ongër. Pa nuk po mëjë, lotë, qysh me ongër, a i kur përshti bukën po mdel prej guje, se qilë. Me ongër ratë po ngulfatna, me infuziona për mëjë shpirtin, tash mi kanë rallu puna pandemis. Zëpa veteran je, hëtet. Tjetëri! Hëtë, shku. Ko ma prishi. Qërë mërë e non për qëtë nërat. Po pëse bre, o, njëri ke që hype për kështëta me hype. Ti aske me lua s'ko gjë, lejtor thash. Jo, në mendova që thë krejt o lotë, se dita. Kupe, abe, o, bre, ku kështë për si të ngrët. Bima një nërë furte. Arë për që. Që? E vas blema tjetërën. E ishtë rejt? Hajde, ka dolë, hajde, pase, tu pat shkurt. Pas, tu pat shkurt. Që me dit më ndeja dhe më u gjinë situatat tila. Djam, ngoni knej! E kom vrejnë që kove të fundit, jena të lujt pëthujse me formacion të njejt. Edhe disa për juve, njeni të lujt ma shumë pozicioni sësa që ju flenë kështu standart kur luni.
Po vetër na po lota po na detyron çshtu. Mirë. Tasha ne lota nuk ka kur far kompetenca në klub. Unë jam trajneri, jam pronari, kështu që ju kisha lut për mirë kuptim, edhe tasha ne kena mi provu edhe formacione edhe pozicione të ndryshme. Po fillojna pej ti e Rinar, ti tasha ne mbetesh mesfushor, po kisha thonë mesfushor ofanziv, me njerë mas stresit. Qoz, ti gjatas, anën e gjatë me mamojt, ti që është dhe? Qatë të njën edhe ma mirë. Rinar, më falë, dhe shta me të pytë, a ke me ndu për mu në cilën pozitë ko me lujtë? Gjok, ti mesushur defanziv, du më thonsh mbetesh mesushur defanziv. Po e une? Suat, ti tasha ne, në bank rezervë. Du më thonsh, në bank rezervë është pozicioni ju të ri. Faleminderit, shumë trenerin. Hajde, vazhdoj, hajde. Stras, ngom kënej. Tasha ne, kësha thonë, mos me qenë ti tipik sulmus, po si nënsh me lujtë, adhe nënsh im shëftë. A ke po Benzeman? Veç a ke po qëfar kualitet e ka. E shë derin gjysë mës fushës, këthejet, mërë topin edhe hecë për para. Kë, tash anej do t'jesh kë. Me lujtë formacion 4-4-2. Mire besot. Që i të mojnë gjojem shtë? Që shë të volot, pifulli lejtorve, sot kina luj, thashtë jam dhote instruksione dhe. Ti vlaqë kësi mësë më ku normal. Atë këmë thonë azet një mësë mjë falitorve njës, asë një fjollë mësë ndrëme ta, tak! Shmari mësë falitorve o lotë, pa jëmë trener. Bili, kisha po sef tash në nej mësë më përzit. Lutëm, mësë përzit. Ta, e gori të bo me mua qka? Alla i leqe e tha sekretari. Na foli për formacione treja, për pozita treja. Pozita treja? E qëfar të pozita treja, e qëfar në runi. Djem, qësh këne lujt, deri sa qash të vazhdeni me lujt? 4-4-2, a? Rebe së suqe të. Mas ma nga një këtë gjojnë tem këtë. Qësh këne lujt, ha në danë, gjithë qash të një... 4-3-2. Kjo vetë sekretari këtë kur gjithit e sanë heq. Une jam prënori këti klubit edhe vazhdej më konë. E akëm qitë namën t'ine, veç sërshë sa për që t'fara ojeve t'hamomit. Që që mësë më nga një këto? Jo, valla, Baljosh, une pengaj trenerin e ri, sekretarin tashmë trenerin e ri, sepse mu ma ka gjetë një detyrë tre, më ka gjetë pozit tre, më punë tre. Qfarë pozit e besusu? Më ka shti rezervist, më bank me punu. Ani, Beljo, pa, mani. Dje, majte më më kalzu, ku i kini telefonat? Zhveshtore. Zhveshtore. Mosë rane se e kont Kaldani ku i kini? Ma shpejt! Tek një akua datë edhe biri. Jo, shtu bëjmë i ti. Bëma shtu një? Kshërbe qa këqyrin, beja hongë, dreshi, lejtor, kilqa, lejtor ahmonga, lejtor majmuna. A ditë këndër vlasnimit nuk më ishi me ngo, që së një me ngo, se të këshyre erotizma, të këshyre senet qia, të dollën për kofe, beja hongë, drejtë që hamburgerat, barkja hongë, majmuna, nga një mirë që pjo thamë. Prej tash e tutje, asë stervitje, edhe që a ditë kur kena lëjë, jo telefonin me sujë mos keni me po heqë, kilë që njëherë. Pra të mi e është dikun qëta. Edhe kësi, a mak një po ojkin e vedijës? Kaj? Shtrin të olin. Rinar, se ty t'kalo ma shumë përbish nuk me ton. Valla lot, jo nuk e kom po, po këqyrë në Swiss Apartments që t'u rrinë ma shpeshaj. Swiss Apartments? Po. Ku, ma baska ma shtru në i farqike, se bukëreshe ko bobi ato më pore, për i meqen, për ato ma shtrujnë në qikët. Ikone! Pa. Qa pa banë me Bobi këtë? A, që të bab vinë s'firona për jetë. Ja, Bobi të në me nëva, tash më s'ka mashtu në i qikë, dhe se tash Bobi të kohë gjithë shka, dësh më rujtë. Se ti Bobi i bukur për, i meqën për, pore për, të mashtu në i qikë. Kosh ledri, baba? Jo, për bab ledri, për ty i pëthëm. Ja, be, baba, në asë njëmën se kam heqë. Pore, vijashtë erë në gjepi kam, për i meqën më ljopë krejtë.
A i bukurani, qa ma ka dhonë zoti ma ka dhonë. Ba, ba, mëse në nëshma vetën, se ti bab kur ke lindë, jakon i bukur se që, ketë qik të ishën. Dhe sytë pëmbe, dhe flerë të borat, dhe i ringun, bost e lyni, sa tërë bopit i lysha bost. U jakon i bukur këtë si qik. Ba, ba, kam i në e mërë dhënë është të, me flerë pak me pushu këta e ishëna. Pa, ka të tash bopit që po bakë të për një me. Kujun ve vab që po inspirona, hajde të kalëzaj diqka, hajde. Hajde, hajde. Qëtë bab, stadium me qëtë bab. Qëtë që ati janë është kjo bab me këse... Që ati janë është kjo i madh bab me njerës pëllat, hajde bab. O që kjo qëtë onë, qëtë po mirë bab, është kjo e gota, hajde. A bede bab. Qëtë bab, heq. Nuk e një Prishtinë na? Po jo, be bab. Ja, bab, qëre. Qaj që atje, është groundi. A, po, groundi, bab. E kjo përbol groundit, është palote, rinis dhe sporte. Po, bab, së më kujtë e ke amës. E qëtë, është qofa. Qofa dullësën? E, bab, qofa e qytetë, qofa Prishtinës. Aha. Hajtë është babit kalëzaj, të është ti. Ko është ke qaj që atje? Në vëbërda, bab. Jo, bab, në vëbërda, po groundi. E kjo përbol groundit, ku shke? Po më kujtuën, be bab. Shme bab, së të kujtuën, ti si mos më kohë normal, i kam ba marak. Mosë më tuj si e normal, se lëm të baj. Mo, ma është lindor, bobe, se vetë i jemë dhe të mërë skrejt. Mosë velë kësi fjollë. Apo do mja qitë pikën kësaj pune? Ja, që izëm kur dush. Pa në me e kia? Me mu një kesë. O më balla i se vaj. Kuk. E i zëmë tash të kim liuj. Që për thirë shoferin e mbab? Jo për bama se thirë se unë e me kërë jam. Po jo bab se po du me orë vetë që shtu kam nevoj. Se baba ki nevoj me orë vetë, asë i mina që? Le për bab se te i moqë më jesi dhe do sen. Hadë hecë, hadë. Atëherë në regull jemi përbësaj, qaz, në regull, stres, hajde vazhdoj me instruksionet që javdhash, po ashtu edhe pozicionet që shumë rëmë vesh, naturisht edhe me formacion, rinor, vish pak. Po jem në mund në konferencë për shtypë që tash, në stalë vetë. Ma, hajde bre se, ngon, edhe je kapitini ekipes, edhe është qefar gazetori që atu edhe në, ka qefaj mi botë të pyqe. Hajde me, gjithë që është duhet, ha? Po hajde bre, rinor. Po mirë, e kështu, shampon, shampona kam itë. Për shka shëmë bërën, shka? Po, më lasë sekretarë, se që do bënëm? Hëtë, marë, mësëm lasë, fa shëmë bërën e asë. Hajde. O, ja, hëmë dreqë, Prishtinën e hamomit me këtë rrugë, që me këtë farë kolonat hamomit, asë nuk djetë mua e hone, asa o e dila, asa o e premte. Majmuna, që... Po, ikë asat një, ikë me atujt, ikë se për të adresën, që më të më qyri? Mund t'i keqë, ikë! Pëngjallë të mundit. Ha, përshëndetje. Përshëndetje. Djemë, qka bënët? Heq, të servit, kem pak. Qështë? A imi gati, mundu me vazhdu? Që, për pak sekonda bom gati. Okay. Rinar, që kemër e vlaj kartoni kusë në lojnë e kalume? Po qëra, lejtarët atë i ndodhë edhe me marë karton të kuq, edhe karton të verdhë, është normal e kje punë. Sigur e që është normal e, lejtarëve të maj i ndodhë kja. Paj, po, normale është. E, qysh po ju e cë palatën? Fantazi, shumë mirë përshkojnë punë, kanë ndryshu për 180 shkallë. Besaj mund me ju thonë që ma në fund jemi të shiju edhe futbolin. Kaja! Që hamojnë për futbolin e këtë? Kush hamojnë për shiju e futbolin? Nuk kanë ndryshu gjonat heq, gjonat jenë qyshen konë, unë vazhdej më konë halo pranari klubit, ti ja kom si të veqashtu e në sopër më më shëjtë për UEFA-s. Më se kam njëra më të të kohë. Ani ne kam njëron që ti dalvish të adrejqë, bu një fuj në jësën të të përcidhjem. Që ti kë gazetorë, kë janë unë jam pëtallë. Kuj, që bu në? Qërat... Po unë është? Po. A në shtuj, shtuj pak më një. Hajde, shkojmë për 5, 4... Na, 4, shpek, 5. Për që se jam rahat. 3. Ka dalë bre burë, pritë, se qërat në komën keqë e kam. 2.
Si e keni planifikuar formacionin sot kundër Ulpianës? Fillimisht faleminderit shumë që keni gjetë kohë më ardhë në këtë konferencë për shtyp të thirrur sot nga klubi FC Lata. Natyrisht kemi bërë disa ndryshime edhe në formacion, po ashtu edhe në pozitat e lojtarëve, besoj se do ta bëjnë diferencën sot. Çfarë ndryshimi? Kë a keni zaventuar? Po, ndryshimet janë këtu, Gjaka dhe Tekno do të startojnë, ndërsa Jasha me Sodin do të jenë në bankën rezervë. Nuk është e vërtetë. Ja, heq, as njëun s'kem e heq. Tërheqë fjalën se gojë xhum. Mos më kesh njëri keq. Tërheqë fjalën pa tham. Jasha edhe Sodi startojnë. Po, siç e thash edhe më herët, Jasha edhe Sodi do të startojnë, ndërsa Tekno dhe Gjaka do të jenë në bankën rezervë. Besoj që Sodi edhe Jasha do ta bëjnë diferencën në lojë dhe natyrisht do dalim triumfues ndaj ndeshjes me Ulpianën. Çfarë, njëri pa korrizor. Jo, çta ndonë çto të bëjë të nën. Gojë sta mos. Çe. Njëri çes. Faleminderit shumë sekretar. Faleminderit e konsideroj të mbyllur këtë konferencë për shtyp. Renora vazhdon? Vazhdon. Mirë, pafshim ditën e mirë, kalofshi mirë. Ditën e mirë. Çfarë drejtesh? Prej, te e ty velat. Ty ma detutin. Sekretor! Sekretor, pritëm. Dje mi, ka shimi. Ne përvena! Djem, që që dini, lejën e kalune me këni hup 150.000 euro, bre 150.000 gjenonës në shpeja o posha, 2 banesa në Prishtin, ose 25 në Fushkosu. Keqë të pole që e këm posë me këni hup. Tash është lejë e rej. Unë e fulla me i zetin, edhe më kalëzaj që këta ma mirë për këtë lejë është në 3+. Po, para se ma orë të kjo, unë do të me ditë so, u bom pasojnë për autolore që ja kun qelë. Rinër, pa njëzën për ti, sa jenë bo? 23,50 €. Sa? 23,50 €, Lotë. Pa që shme 23,50 € me qaj të thonë, Rinër? Pa se në porë atë ju? Pa që që po ka punë, Lotë, ti ma s'ki pare me shper, Lotë, sa t'ka punë, ka pare, që ka që? O, më latif, ja bu në vojli për 23,50 €. Nejse. Bujer? Unë këmë përnu pak ma shumë, Lotë, 27 € mu. Sa? 27. A në shvjani që në komponu në pak ma shumë, thashkur të 5,000 €. Qa më me përreqet? Stres? Hiq, latë, s'kom pas ko më marrë me autolarje, hiq. Po pse a një pishpi unit? Po të marrë me banes, latë, largë, po më bjerë më lodhë shumë. Ja, mirë, e kështë e marrë banesën, latë. A kënë që ato të e globin në gjilën? Qa të? Ja, e këzofshë, ja, e mirë, kështë shumë, latë. Ja, e ka dhe këmanti pak, ha? A e pa fërkuesh pak atë me qirë? Ja. Ja e mirë, ke e mirë, edhe shpimin e mirë, krejt mirë, atë, ja. Re, shujt është. Përsen bre dhonë dhe nuk ishe konë, a më kështë bashkë, përsen ishë, për futbol, ja. Për biznes, ja. Jo familjarisht, vesh një sen dini me bo mirë. Me shpjeru njerëz, me qitë njerëz më brita, që të ojtin. Se që këmë minxë e jëtë stres, që po të kalë dhejnë një sen që ti nuk e ke ditë kërë. Që po besoj ju e dini që minxën e ka shpjën, apo? Ja. U organizum sekretar me donë protest. Para luftës po flasë. Dënjëm protest, organizum, që shumë asë mirë, ti dhe Moskë, dhe Halëbë kanë kryu, atin me së mëna një, se u kanë rëzik. U kry protesta, po këthej umë shpi, që me po, një siti special, shpi umë shpi, veç e veç, veç të shpija e mi gjestina, asë një pëllicë. Tash, që shë dënjë lidhën e jo, kryjtë së e farë punë, a pi bjen që ka posë mi gjenë shpijën? Po, bash, e, qashtë e pi bjen stres, po, no, se, une kryshmet të hiki kitë një, ka dalë dole. Tekno? Po. Qysh be përso po pasohin në të lorje tone? 14,75, në smujta me bo ma shumë lot. Alla i le më më falj. Po 14, kaj zet, ha pas jam e pone këtu. Lot, te edin, a ki po kërthojnë, miko i mirë me të gjinë ditë matë vështira. Kështu që edhe në kom vendos me kontribu sa do pak, si pas mundësive që i kam. Po kom qef me të gjinë pak. A dhe të kom një arant, kam shok. Shoni, hajde sekretar, hajde shok, hajde vetën. Si pas punësive, Lot, që edhe une po kontriboj, që pa t'jap 10 euro. 10 euro, e? Po, qatës,
Nuk ka mundësi më shumë lot. Borë nga blefsh me të ju. O e njëri i kesh. Pse me lot, për borë. O e majmën, pa të 10 euro për komën se të shtinë së stadion të një qysh di ka 10 euro. Qërë pas mënsi, që pas mënsi. O e vetën e hodham e ty 10 euro s'ti marë. Kuk, për njëri i kesh. So po në bënë në qëtë krejtë, so janë? 64 euro 75 cent. 64 euro për kuk, se janë porit. E, një me pasori qomës? 2500 euro. E, në është, hani, 2500 euro janë bilet, kretësup e mirë. Po, nuk janë krejt, lot. E, so janë? Vështë 700 kanë metë. E, qysh kanë metë, se ka qëve tjërat? Po, e, që folim, po, më nejtë, se, kur jena veqërë? E, fëll, fëll, shtash. Hajde, lot, se, adin më. Fëll, me shtash, më shumë shurë dhe. Më të është me apagu qikës, më të shkollën. Punët mija. Më të është, lot, se, e që qëmë pi shkollë, shtu, se, më të është, pa tjetër me apagu. Po, hajtë se barazum, na e rëgullum. Oj, zet, të bune. A ma s'ki për njëllat mi euro me minxit bërgj? Ju, a? Ani, ani. Ngëm, i kam 765 euro. So porën doni mi fitu mu me qatë kutë që më the mahiret. So? Kuku, e prasen porën atë u. Je, je, hajt, hajt, shtini, shtini, hajt. Hajt. Kërvesh 830 euro për fita isha. Pa, vede, 830, pare janë në lotë. Qështë kapak, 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 kapak. A din, qështë të banë milionat. Shuj, mësë më pëjt, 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 pëjt. Djem, a më unë ja u kam, edhe njerë për e thamë për e të fundit. Mësë më bani gjeste pa lidhje, rezultatë ju në vynë nesh 3 plus. Se on e porët i ku mu, punë e mu nuk kam s'ka upe edhe mu nuk një hish. Ju e vroj, be ju vroj, ju grin krejt. A u kry? Qutash. Es një fush, qëne, qëne, es një fush. Hajde, hajde, hajde. O qos, qos, qos! Ma djotas, ma djotas, ma djotas, ma djotas! Nuradin! Hes ti përpora, bre. O, hes përpora se pëmgjim njotar, hes përpora. Ka dole, bre, ka dole, bre. Ha, Rinar, ha, stres. Qka ke ajo? Qka ke? Hajt, ka zëmë, qka ke? Po mu bre sekretar me të përtu në krasin, krape kam jashen si me ka kundrështore jemi u bo. Po mirë bre, po, i thash me shvizu hapsirat. Shumë mirë për i thomë, shizoni apsira si një të shizu, stres, a thash bre burë, a thash hajde ktheu dhe i mesur si Benzema, merë tupën edhe shka për bora. E që shtani me janë soatin solma? Po shka me bo bre stres, shka me botasht, e pe që s'ke vendimi jem, ke vendimi lotës, hajde një mre, të me fitu kit luj. Hajde, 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 ma gjoll, ma gjoll, hajde, ma gjoll. E lësa gola du t'mi dhono bab? E dhëm dy bre bab. Njëma kanë dhëmë këta, për më sekzush, në më nërë, se e në zonja 3 plus. Qërë mërë këtë budalën të në sotin, të najtë me përtjelën e këty në vëbabë? Bërë, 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 dikujna badehova, jepë, shonë ca për jetë, më në gjitë, më ka të rritë njëtë. Për sanë, sonë, këtë njëri lëndë. Hajde, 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 hajde! Se cili ma budalë se tjetër. Qërë nga ullën të sotën? E Bërë në goti, ma shpejt, hajde! Një mani dje, një mani, një mani, hajde, hajde, hajde ma shpejt, hajde! Hajde ma gjallë! O, këta një këtë një... O, kuku! He, mre, sa qa mu? Qysh bre, vlo, qysh bre, gjallim shon qëtyllës ashtë? Psa nuk ke tupi, ja? Po jo, bre, qfar tupi, bre, sa atë? Shkollu në banë këtu, hec! Hajde një mani! Sti! Hajde, në vazhdojnë i djemë, hajde vazhdojnë, hajde vazhdojnë, lujmë! Që një një keqë? Sekretor! Ma për i loqë, kërgohu se kam, kërgohu bre lërdu ati. Se ma heke shodin për të vesë. U lëndu bre loqë, u lëndu. Jojtari kallë që këqyre. A, po asë. Ja se peja që? Të liqëm, të liqëm, të liqëm. Hajde, vazhdojnë. Hajde, dole. Vë, jo është bre, p
Po çështja era unë. Mirë, mirë lot. A po të peshtohet vana, po të pëlqen? Mirë o lot, po ngojnë shumë për këta pak, a din edhe ngojt një akoni për marri piti. Ani bejosh, ani, na pak, na lot. Lot, tjeshta me t'kallzu diçka. Hajde bejosh, fëll. E kom po adho një kurdisje, i kom shti 2 euro, e po mdolin një 20 euro. A shkajta marrë një karton të vjertë? Hve, jo, rome e fukera logu ti, mërë dhe zënjo, mërë. Aja, aja. Hajde, rome, hajde. Hajde djem, vazhdojnë zhveshtore, hajdeni, hajdeni. E, mua pëm një mam një ndi, kështë se po jeti. Gjendu, sua, gjendu. Hajdeni djem. Qysh bre gjak, ti vecan hinën loj, kishe i fresk, një minutë s'mujte me nga. Pa sa puna vish me nga, dhët edhe me dit pak, orinar. Pa qysh bre me dit kalej kundështori para unve si kur gjë eq? Tja, mu le pak intensitet në loj, se mu shtin për vajnë dhët me ndollë Allah. Nane vish pak ti, nane pak, që të sonë pak. Zdija mujtet me vrit, tri aksione njëta i kam bo, ama bashk njëta identike, ken as njënën s'kena mujt me nëllë. Aha, Rinor, asështë, asështë të djemë, mande e ona e dja, ke komplet liva. Më thonë, ja këni lëshu, veç hajde urdhëno, vizatova anej, nuk bën kështë. A, presidentar, që po? Qëtësi tash, unë jëmë qëlirimtari, jëmë djali latës, unë e vënë e mura vesh që kina loj me Ulpionën, së sëmë ka galdzu kërkosh, po apet këmë përgadi diqka për Ulpionën. Ulpiona është klub shumë i mëqëm, u formu dikon vitin 1670. Do me thonë zbulimet e parë arkeologjike ka ndodhë këtu, në Lipjan. Edhe ka fitu shumë Champions Liga, ka fitu... Uee, shejtona! Kujni Maria, kujni o kilqa, uë njës dek fush! Be, unë dresja hamburgerat jam honë! Të në ditën e gotërin e për kofe të këshysh telefona! Kur dje puna me deshmu vetën, në fush se 70 vjeqorë ngani, dekni! Be, në torë të shpis ju dekshin! Dera shpis me theroj më lëfë! Me muna të këshirë, të njësë për në thirë këmëtore, për nërmën se ta me të njëmë që nuk thirën. Qëtë si vëllatë? Shuja se zonëti. Unë e vesh dishka di mjë thonë. Këtë pore që e kam tu, që e kam dispozicionën i këmë shni qitë ljuj. Bonin në këmë dojnë rezultate, që shi këmë thonë une, dini që kam ju kopë mjë shumë katënë dhe mjë shumë me kytë e poshtë në bënorë. Ljatë? Felbe jo, shqapëtën. A mu do kafe që më ka thirë këmëtorja? Re, josh, Allah i le por, zëte, rebe që të por, zëte, mësë më banë nërvëz. Ma bu halal, ljot. Edhe pse be josh, pe që që të fërë dure, qështë? A, ljot, shtrofi, dishka mu ka koqitje, tash po do të mu këtuj me këtë trupin. Zinashta po duket si fshes dhe gjamit, po që dje jabona njonit me dur, a i me nukti që pihom në shesat e gjamit kjerit. Ani be josh, ani be josh, ani be dresi me shrofa, me qa me tibla, me këtë qakot hangt. Për kë që se shekon njën i lënd. Ti, majmën, që apënën ti bashkë sakt atë? Unë sakt të raportoj që ka do që ndollë në Balkan. Shpjenën? Jo, raportoj. Po të që ajo është, raportoj është me shpjenu, e një disen. Dhe më honë për shpjenën, kanë për shpjenën, ljotën. Kushë në ljota, atëtori majtë malë Shqiptari. Vëzet një, tri luft dhe ku morë pjesë. E ti dhe me shku me shpjenu, lonë tanë, ljotën. Pare patriotin. Duhet me ndresh futbolin me ljotë. Ti me i te me ndrejsh futbolin, a? Ti me i te me ndrejsh futbolin, ty shpjenu në vlasni lopë për amerë kilkes. O e gjo e hem, pa ta vizas për nalojnë, një hapsën e qëtë për të kësive. Po më veç punon të e përboj. Josh! Ha. A! Vete unë drejsh i dhevrin në thëjnë të unë, ha? E po ljotë se, kom qyrën e për këton kjo i presheve, sesh? Po jetoj ke vush Kosovë. Halo, asë nuk e kështë në regjistru se puna votave të ashtë e janë. Në konvikë po banojke. Qërë të ashtë në jëmë të i trua të konvikëti nëmër 5, pa shë a zotë, diçka me bakun a i latës, o në krymë të sopë të ashtë ti. Gjaja, dhije që të ashtë vegzën të akna gjithë. Ljoshën e kam aty, bon e raportuve diçka dreqet hanë. Hes të ashtë se i ka. Hajde, Bobit. Që një djemë, lota është pak nervëza, dënë me kuptu, pak rëthonat jenë tila. Krejt për fund, para se me më vazhdu pjesën e dytë. Unë e ma shpejt, thot, unë e ma shpejt. Ka të lësës mujta se jo blëndu në parës. E dinë, so, e dinë, so, a dollo. O, që shu lëndu, ha. Krejt për fund, para se me vazhdu,
ju e dini që unë e du gardiullën, kështu që vazhdojmë me pasat shkurt, edhe natyrisht të zhvillojmë pak tika të takën, ha? Hajtëni, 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 hajtëni. Jo, po presim edhe pak besë e më lëndu. Hajtë, vazhdojmë. O tjerë, pasat shkurt, brej, thash pasat shkurt. Kombinone, që edhe portierin kë e kene, luni edhe me portierin. Mone tupën, ves mone tupën, që është me rëndësi. Bab, e kum po dikon që shmarohet supa, apo do t'kallëzaj? Hajbe, bab, kallëzëm. Hajbe, bab, ishë një kazan i madhë, shto kesh pëllat fide, bab. Edhe veç po hecke na të shirita, por au ke pushë, shke ke përpjet, ishë një mikser, po përzike, bab. Ta na por au ke apet e pushët, po paketoj ke bab, edhe veç po dalqin, tak, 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 tak. Edhe... Tana, veç e murë mi babë, edhe veç e qesëm të nxerë, kështu edhe zimë. Kënoq, baba? Babë, që pa lidhët sopa qëtë, se fëtbalin të këshirë. Jo së di, babë, veç më kujtu kështu. Qa, mome, e nga bojnë me shtatë tënë, që pa ma anin të pinë, kam brojtja jënë? Ja, Allah, së di, babë, veç tash u të morë me këthy, ja. O, bre, sekretor, o, bre, sekretor, o, majmon, o, bre, që ish nuk dëvëroh, o, bre. Shakt me të vrojnë me të hirik. E pëse s'pe vrojnë me babë që të sekretorin me jek qofës? Pa jebre babë se nuk muj me vrojnë, se me bo me vrojnë, klubin në amen tina. Automatikisht është kanë qika tina një klubin. Ja babë s'pë dhe i ka me vrojnë, se klubi kë ka nëmër sekretorit, automatikisht klubi i shkën të qika të vejta. Ajte po babë se po më thusë po mon men. Bravo, boj, bravo. Babaj, di qa ku më letëzu? Ke letëzu, bubit, ha? Jo, nuk më letëzu, amo e një vanjonit i thonë tjetrit në autobus, se mi kjellë në autobusi, po e një ta qashto. Qka, bubit? Ftu një, po kalpë ke, për 68 ditë. A dhe kështu menu, 68 ditë edhe po kalpë ke, bubit. Hajtë, atjem, atjem! Qajtë e botë, e zmanej! As për t'le për shtypje, bab, që kësena? Pa jebe, bab, nuk për m'le për shtypje. Pa mombre, bab, Allah i le me si far fjolsh. Pa debe që t'jem të më shtona, di që fërë punë të mloja bojnë. Marojnë websojta, marojnë senet mloja. E shë pa polusha në më shtona ka dek. Ti halon i fash gjys njeri. Pa qka hamomi më ha mua, a kolbe të ftune, a s'kolbe të ftune. Po amo bab, pjeshka për dy det kolbet. A dhe, qa ko pjeshka ma shumë se ftune. A dhe, qëto e ironia bab. Ja bab, nuk pa dijen e mon që shumë mon. Hajde, hajde pas kontakt, dili për para. O qaz! O, ti shko më balilat trejner deri tash ku me ditë sa golla ishtë dhonë. Suad, a për mishë asyte mi, në regull e kam. O, sekretor! Sekretor! O, sekretor! Amaj ma brillat fëll, qështë fëll? Bënë një shka se të më krylloj, amaj mënë, qële rezultatit? Shka me bo lot, a përshë që s'për në lojnë me bo loj? Shpër në lojnë me bo loj, e për të vrejtet ata për më pëmonë në hamoma. Bënë një shka se të vroj halon për tolë për fushën. Kërko u lot, në duke, qështë të shkirë? Hajde një bredjem, hajde një bredjem, se shka tu. Stres! E si këtë? U lot, ku i të shku mëre? Shoj. E të mëre, u lot, më bërë se për të përcilin e... Shoj se pa ta dresi për të vroj shtu, shoj asizon. Tek në bono gotit i shtesh. O djem. Çka hamomi është e faljuje me ma anë tupin kam brojtja ju, qau është e? Po sekretari tha me lujt tika taka. Qau më një? Ma shumë pasnimit shpesht të velat. Po pa tja lujt tika tukat e mundit. Po ngeni këto e lunit që këshna lujt gjith. Stres ti du të me shku të përtjeri i këndeshtori që atu një nejt gjith me to. Dvjena e tëp e jep me kryse i gotë, palzin. E unë? Terin hën mes fush, organizem ma lujen, qish me kërë organizu gjith. E dhe kështim të pat nërë, sot më ishte gulla, këndeshtori nësha ki palzin e jep me gull me kry. Hesit është, josh! Shurbe, asë e zomës tani. E lëtë, anë këtë firë këmëtarja? E zbe jo, është lëtë që të Allah i lese për të drejtë, që lëtë, lëtë. O e stres! Mo, o lëtë, mo më në më. Hajde, hajde. Kërin pun bere një tatë. Hajde! O Lot, nuk është drej ide e mirë me konti që të prezenca jutën. O bre Lot, brese, ta shte pëshe ton këj telefon, mediat, dikush ja bën një fotot, e shkrip një fotot direkt, UEFA-s karen apoj. O bre Lot, kërto pak. Qysh një fotot?
Mani fatat. Aso shada ti mungë, pëjte, pëjte, pëjte. Kështë ti kartë të uka të hamomit, kështë për filozofajën, hëzat ni, ne e mbrojtojën që ne është e këndështorit, që ne do të me lu futbolit, do të me gju sa ma shumë sëllë. Pa ma janë ka kështë e mua të në për mbrojtje. Që të bon? Po në thëni foto me të bo. Ja, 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 ty, dita ditës jam ishtë të danë gjejët. Pik, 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 edhe me thongër drejsh me të likuidu me qëti njartë 10 metra në të. Ue, nërë ti! Që të sënë e lojnë, që të sënë, hajde, vazhdoj! Hajde, djemë, stash më onë, tash të opin, qështë në qëshke që ti ka të uke që e hamomen. Se këtë onë, e, ca onë, se e kryva punën të ame. Hajde, vazhdoj! Du, bre, lo, të ullin du! A, po? Vre që lujtë ori kalp, që e ka do me dik! A, në... Hajde, onë, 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 se nashta po duket si fshi se gjani. Bledia e poshtë një koqeri, e ja bona me dur a i në shëj bristasht e gjami të kjerit. Jo bristasht. Bristasht e gjami të kjerit. Veshte shpija mi gjestina ja. Tash, qysh dhe një lidhën e ajo punë? Kry, kësoj farë punë, se e lidha pak. Punë, kry. Në që të ditë. Çe, ma. Rafael, ha? Pa. Pa i pasa pa. Ha, ha, shku. Ku, la ma prishë kë. Çe, no, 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 bëhet numër.